atacă ca șumița! Atacă ca șumița! Për ata të rinjtë dhe të reja që punojnë sektorin e shërbimeve. Si janë kamarierët, recepcionistët, shitset e dyqaneve, shitsat e furrave të bukës. Shpeshherë këta punëtor punojnë më shumë se tetor, e shpeshherë nuk kanë as kontrata pune, e nuk paguen as sa duen, edhe nuk kanë as ditë pushimi. Në kuadër të faktit se këta punëtor me gjas në varin bakshish, edhe pronari me këtë justifikim i detyron ata që të shpritzohen brenda ambientit punës. Karme, karme, dor! Skuton, kutor! Karme, karme, dor! Që të rritët paga minimale, punëtor që pak nuk mund punon 9-300 lek, kam punu pinoj ta 9-10 me 300, punon 2000 300, 2010 300 lek, erdhëm 2020 300, dhe shkojmë drejt 2030 me 300 lek vjetra. Kërkesa e tyre, miratimi i minimumit jetik, shtati jam duhet ta njoftë qytetarët si qenie njerëzore dhe t'i garantoj 180.000 lekë fjetra në muaj minimum jetik në qoftë se ai është i papunë. E treta, indeksimi i pensionave, jo me 20.000 lekë fjetra në muaj, po në masën reale të rritjes së çmimeve. Situata mballësh si në ballësh, u shkatrua gjithçka, edhe ajo uzina që ishte u bë për skrap, shumë e vështirë. Ballçi mbaroi, patosi thjeri mbaruan. Asnjë të ardhur, asnjë gjë. Ne jemi në mes katër rrugëve. Paktën të fitonim rrogat e prapambetura të tjerat. Punë s'ka më për ne andeja. Në fakt, sot kam ardhur një zë fuqishëm për minatorët, për situatën kritike që gjendet në minjetë e Bulqizës dhe minjetë e Shqipërisë, edhe për aksidentet e shumta që kanë ndodhur këto vitet e fundit, qoftë edhe aksidenti i Sami Fresa që ishte që dy minatorë kanë tërpoja humbën jetën, edhe faji ngelet viktimës, dhe s'duhet ngelet përsëritet e njëjta gjë, sepse po ndodh edhe askush nuk s'po del përpara përgjegjësisë. Pronarët, sindikatat rrinë në përkolltuqje, rrinë rahat, bëjnë pazare mes njëri tjetrit, e ne nga ngjitet faj dhe mbi gjitha po e marrim fajin edhe në varr me vetë. I come from Greece, from the Saloniki, with our organization. It's called the Anametrisi Confrontation. And we came in Tirana to manifest on the 1st of May for the workers' rights. We do share the same problems. The prices are rising really high nowadays. Not only the gas prices, oil prices, but everywhere. I mean, when you go to the supermarket to buy the bare necessities for a family to feed, also the rents are really high. And the government is not doing nothing. The government is giving more money to the oligarchs. Atë në vëndë të treni!